Drejtoria e Kurudhës pritet të hapë në fund të muajit shkurt një tender me vlerë 105 milion euro për rekonstruksionin e linjës së Kurudhës Durrës Rrinës Tiranë me gjatësi 34.2 km. Fondi i saj përbëhet nga 90.45 milion euro plus 16 milion me vlerën e TVSH-s dhe investimi për këtë projekt është siguruar nga garantet e donatorëve dhe kreditë huaja. Lajmi është konfirmuar nga drejtori e Kurudhës Leonardiani, i cili tha se paralelisht po punohet për përfunduar projektin për 4 km, që treni të ketë stacion fundor Tiranë dhe jo rrethinat e tij. Procedura tenderuese do të kryhet nga drejtoria e përgjithshme e Kurudhës Durrësit dhe për këtë qëllim është krijuar njësia tenderuese. Është rreth 34.2 km dhe ndërtimi i linjës që lidh aeroportin e Rinasit me Tiranën dhe Durrësin. Vlera e këtij projekti është 90.45 milion euro. Dhe në këtë vlerë përfshihet edhe një vlerë për 16.6 milion eurosh, e cila është pagesa e TVSH-s nga shteti shqiptar të punimeve që do kryen. Gjysma e këtij projekti është në formë granti nga institucionet financuese, gjysma tjetër është kredi që ka marrë qeveria shqiptare po nga Banka Evropiane për Ndërtim Zhvillim. Krahas këtij projekti, me kërkesën e qeverisë shqiptare, rreth një vit e gjysmë përpara, janë bërë gjitha tratativat dhe pothuajse janë përfunduar që në paralel me zbatimin e projektit të rekonstruksionit linjës së Kurudhës të bëhet edhe një stacion në zonën e re të Tiranës, te bulevardi i ri. Drejtoria e Kurudhëve ka rënë dakord me qeverinë që paralel me zbatimin e projektit të rekonstruksionit të linjës së Kurudhës të bëhet dhe një stacion në mbyllje të bulevardit të Tiranës. Projekti i zgjatimit të Kurudhës me 4 km deri në bulevardin e Tiranës si stacion fundor po bëhet fal një fondi prej 500 mijë eurosh. Për këtë qëllim, nga institucioni projektues që ka qenë Railcon në Greqi, është bërë projekti konceptual ku do vendoset terminali i ri i stacionit Tiranës. Janë parashikuar edhe 500 mijë euro fond për të bërë projektin e zbatimit nga stacioni i fundit i projektit parë deri tek terminali i Tiranës, si dhe është përcaktuar në mënyrë për afërt vlera e ndërtimit të këtij projekti. Pra, paralelisht me ndërtimin e Kurudhës, me modernizimin e Kurudhës, ndërtimin e Kurudhës për Rinas, do bëhet edhe zgjatimi i këtij e kësaj linje kurudhore deri në terminalin e stacionit Tiranës. Ky është në vijet përgjithshme. Është në dakord me institucionet financuese që çdo gjë do mbyllet, që kur përfundojë projekti, do të linja kurudhore do funksionojë nga Durrësi në Tiranë dhe nga Tiranë në Rinës dhe nga Durrësi në Rinës. Në 1 kilometër i themin e 28 do parashikohet shkëmbimi i trenave që do shkojnë në Rinës si nga Durrësi nga Tirana. Linja e kurudhore në këto projekte përfshin largimin e trenave me naftë përfundimisht dhe zëvendësimin e tyre me tren elektrik për linjet Durrës, Rrinës, Tiranë dhe Anasjelltas.